Fjolla, Violeta dhe Vjollca. Ftojmë në skenë për të ndarë çmimin Best Song. Fjolla nuk ka rëndër të ka. Mirë mbrama. Bojmi kuqezi. Shkojmë me nominimet. Best Song. Faleminderit për çmimin shumë. Na pe morëm se po dukem fort sonte. Uh, shkojmë me Best Song Adrian Goxha! Faleminderit shumë nuk e prita as pak këtë çmim, sidomos pas çmimit të parë. Normal, po sido qoftë, Te shumë konkurrencë ndërmjet krejt këto hite që ndëgjua tani nominim është për një me një sen i madh edhe lirisht me më thonë që këtë çmim e kisha nda me krejt ato hite që i pat aty në nominim. Faleminderit shumë edhe njëherë për vlerësimin të Zhurma Show, faleminderit për për forcat nga Intermedia që e kanë dhënë maksimumin e vet për këtë video. Por para gjithave normal kënga e ka bo t'veten. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit për vlerësimin.